që ka ndodhi me këtë projektin Kosova Re? Po. Projekti Kosova Re ka qenë një projekt fillimisht 2000 MW, pastaj 1000 MW edhe së fundmi 500 MW. Ndepi e ka të ndështu këtë projekt, për vetë faktin që ne kemi të qenë të interesuar dhe kemi shtyrë për para politikat të gjelbërta, e me këtë termocentral e kemi parë që politikat të gjelbërta nuk ka. Ska, po. Këtë termocentral ka pas me ngri çmimin e energjisë shumë për Kosovën, e të njëtën kohë me këtë 500 MW ne ende nuk e plotësojshim këtë kërkesën që e kemi gjatë sezonës e dimnit, kryesisht sepse gjatë sezonës e verës ne prodhojmë më shumë se sa që kemi nevojë këtë energji të tepër të shkëmbejmë me shtetin e Shqipërisë. Besoj që është mirë që ky projekt është refuzuar, ka dështu, se nuk është refuzuar, por ka dështu, edhe po e shohim që strategjikisht edhe në afat gjatë kemi vepruar mirë për shkak se tashmë po orientuemi ka disa burime tjera të cilat janë ma fleksibile, ma letë qasshme, në të njëtën anë me një shmim më të favorshëm, për shkak se shpesh herë në Evropë, sidomos në vikend, shteti i paguan konsumatorët që të shfrytëzojnë energjinë elektrike, për shkak se ka prodhim të madh energjisë, konsumat vogël. Ka konzervojnë atë energji dhe shteti i paguan konsumatorët që të konsumojnë energji elektrike në mënyrë që ajo sasi energjisë të mos humbet dhe që që thash ma herë nuk mund vetëm që të hodhet në rjetë për shkak se e dëmton rjetin. Andaj besoj që kemi bërë mirë që atë projekt e kemi anashkaluar dhe është pjesë së shkuarës. Shumë mirë. Liran, mu po më interesant tash me ditë edhe për këtë taksën e karbonit. Po. Ma mundesh me na tregu, me na elaboru pak ma shumë. Po. Qysh ka me ndiku in depth me pas ndikimin e vetë me shty për para taksën e karbonit? Indepi para 2 vite ka hartuar në detaje një publikim rreth taksës e karbonit, ku ka shpjeguar se si funksionon, si mund të integrohet në sektorin e energjisë dhe si mund të integrohet atë edhe në sistemin e lëtrimit të shkëmbimit të karbonit mes shteteve të Evropës. Kjo ka qenë, kjo publikim ka qenë më përpara se të sot të prezentuaj në strategjinë e energjisë taksa e karbonit, përshkak se tashme me strategjinë e energjisë taksa e karbonit parashinje të vijet në funksion që nga viti jashëm. Pra, taksa e karbonit funksionon në atë mënyrë ku kompanita për bizneset të cilat prodhojnë jo vetëm energji elektrike, mirë po prodhojnë edhe hekur le themi, apo materialit hekurit, prodhojnë diçka tjetër, plastike, kështu me radhë, dhe që e shfrytëzojnë energjinë që prodhohet nga burimet fosile, kur ato produkte të i eksportojnë për shembull në Evropë, do të paguajnë një taksë të karbonit. Kjo me faktin që ai produkt është prodhuar duke shfrytëzuar burime fosile në të kohë duke ndosur mjetise. Taksa e karbonit si mjet është vendosur shumë herët në shtetet e Evropës për ta bërë më të pafavorshme thëngjillin, gazin, naftën dhe burimet të tjera fosile të cilat përdoren për të prodhuar energji elektrike.